Rusia ka kritikuar vendimin e presidentit Joe Biden për të falur djalin e tij Hunter, i cili do të dënohej për shkelje federale për armë dhe taksa, në një ndryshim të qëndrimit të tij, pasi ai kishte thënë se nuk do të përdorte autoritetin e tij ekzekutiv për të ndërhyrë në rastin e djalit të tij. Presidenti Biden firmosi një falje të plotë dhe të pakushtëzuar për Hunter Bidenin, tha në një deklaratë shtëpia e Bardhë. Zëdhënësja e Ministrisë Jashtme Ruse, Maria Zakharova, e dënoi masën në një koment për gazetën pro-Kremlinit Izvestia, ku ajo tha se kjo tregonte se SBA ishte një karikaturë e demokracisë. Zakharova nuk i zgjeroi komentet e saj sipas raportit të Izvestias, ku ndërkohë përmendeshin detajet e çështjes, përfshirë edhe faktin se si avokatët e Hunter Bidenit ishin shprehur më parë se presidenti i zgjedhur Donald Trump kishte thënë se Hunter ishte në listën e tij të armiqve. Republikani kishte shtuar në 2023-in se nëse do të kthehej në detyrë, do të emëronte një avokat special për të hetuar çdo detaj të familjes së krimit dhe korrupsionit Biden. Hunter Biden u dënua në Delaware në qershor për 3 akuza penale të lidhura me blerjen e një pistolete në vitin 2018. Ai kishte pranuar fajin për 9 akuza tatimore federale në Los Angeles në shtator, duke zgjedhur një pranim të hapur që e lë dënimin e tij në duart e gjyqtarit. Ai ishte planifikuar të dënohej për akuzat federale për armë në 12 dhjetor dhe në çështjen tatimore 4 ditë më vonë. Babai i tij tha se pavarësisht nga garancitë e tij të mëparshme se nuk do të ndërhynte në vendimarrjen e Departamentit të Drejtësisë, është e qartë se Hunter është trajtuar ndryshe.